Ayan çandır ayan. Ronaldo bin dobin dobin. Bravo. Bravo Ron. Bravo Lindy. Bravo Lindy. Hát, azt a gól, hát!
Po po, leja e pjallet. Dhe fond atë mërem. Atë në 2 litë ashtë. Hesë ashtë. Ku ti thuj që e jemi, atë dëshmi a marë. Bravo! Mërëran, mërëran, së dhe ki... Gjishka është të rronit të koka e vështë. Shko, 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 shko! Dile pa, kuram, admirem, dik, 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 dik. Cu, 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 cu. Hec, tashta ja, hec, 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 kuja joni. Hec, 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 hec. Mynte! Bravo! Qajo! Bravo! Çashtu ka golli e ne. Opa, dil, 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 dil. Zhuton se na ja. Ron, ti mundi dje. Go, go. Bravo. Hasta. Çel, çel ajon. Bravo. Suati. Bravo ti. Onja. Çaj ajon. Çaj ajon. Onja tipo. Bravo zama. Ja, ja, ja me do. Kapiron. Ne. Apo ta lip tupin aja? Ika ja ma përmora. Së dhe ikë, e, së dhe, së dhe kejë. Po luje be jashtë edhe një be. Bravo! Bravo! Ma shpejt! Orion, ku është Orione? Ku është Orione? Orion! Shë e mërë dhivua, dhja mërë dhivua, shë e dhivua. Bravo, bravo, bravo. Entri. Bravo, entri, bravo.
Ja, çeleviye ne yani çeleviye. Hat hat hat. Bravo! Çayo! Bravo ya, bravo. 3 asiste ka bëu Sporti në Larinosë ditën e 9-së tretë në rajonin. Bravo, jam, bravo. Mos u gat. Çatır, çatır, çatır alo. Oy, ey, ey, zudo me kap mre.